Më 22 prill, Ilir Meta dhe Edi Rama nënshkruan marrëveshjen për koalicion parazgjedhor. Në intervistën dhënë për gazetarin Blendi Fevziu në emisionin Opinion në televizionin Klan, kreu LSI-s tha se pakti do të zgjas 8 vjet. Është një marrëveshje shumë e hapur, transparente, e përgatitur në kohë, nuk është një marrëveshje që vjen si rezultati një situate delikate. Ne kemi vendosur një alianc strategjike që do të thoshin që para zgjedhjeve, që edhe në rast se humbisnim, pra nuk ishim marrëveshje thjesht pragmatiste për të qeverisur, ne prapë do të qëndronim në opozit dhe natyrisht thelbi kësaj marrëveshje është angazhimi ynë që brenda 8 viteve Shqipëria të jetë një vend antar i Bashkimit Evropian, siç u bë Kroacia. Çdo pra do të jetë një marrëveshje e shtrirë në 8 vjet. Kështu duhet të kuptohet. Nga ndarja e tortës së pushtetit mes PS-s dhe LSI-s, për momentin është zbuluar që Edi Rama do drejtojë qeverinë, ndërsa Ilir Meta kuvendin. Por ky i fundit garanton se kabineti i ri nuk do të ndahet secili ministër për llogaritë të tij. Sepse është një marrëveshje parimore dhe qeveria kam theksuar më parë, po e theksoj përsëri, do të funksionojë si një tër. Do të ketë frymën e ekipit dhe të angazhimit përbashkët, kështu që nuk do të ketë disa nën qeveri. Por e ardhmja politike dhe karriera e Ilir Metës ngjall interes. A ka një marrëveshje mes jush dhe Zotit Rama që për te kryetarit kuvendit ju mundëson ju dhe kandidimin për presidentin e Republikës në fund mandatit? Nuk kemi marrëveshje përveç marrëveshjes së Shkodrës. Çdo marrëveshje tjetër që do të bëhet në vind të marrëveshjes së Shkodrës, do të bëhet publike. E aspironi ju postin e presidentit të Republikës? Mendoj se kjo është një pyetje pa shumë interes tani. Nuk, jo, nuk them pa interes, po kjo është si ti thush një futbollist profesionist, të dolozësh në sulm, apo dolozësh në mbrojtje, apo dolozësh mes fush. Shkon ku ka nevojë ekipi. Në një farë mënyre ne jemi në funksion, më fal, ne jemi në funksion të zgjidhjeve më të mëdha që dalin përtej dëshirave dhe ambicieve individuale. Sa i takon dallimeve programore mes PS-s dhe LSI-s, siç janë taksat, koncesionet apo plani i Tiranës, Meta tha se për këto do diskutohet që gjithçka të bëhet në bazë të ligjit.